Përshëndetje miqtë të dashur. Jemi këtu në emisionin vegetarian me mua Roditën. Sot kam vendosur që të gatuaj një recetë ose një supë që i don krejt kapak. Në rast që nuk i keni gjitha perimet në shtëpi tuaja, po i keni disa secili nga një, atëherë mund ta gatuani një supë shumë të thjeshtë të shijshme. Është supë e kthjellët. Unë sot këtu në kuzhinën time kam një gjysë çepe. Një spec të gjelbërt, gjys karote, çerek limoni, një patate të ëmbël, pak xhinxher, pak gjalp dhe një kungullesh. Po kungullesh ka kaq e madhe, më nuk më nevojitet vetëm gjysma. Po ashtu kam magdanoz dhe disa perime tjera në rast që unë kam vendos me shtu si opcion të dytë, si edhe melmesa të cilat do i shoqërojmë së bashku me këtë supë. Fillimisht, e ngrojim shporetin dhe duhet me unëzej pak vaj këtu në tengjere. Po para se me unëzej vaj në tengjere, mu më duhet me qëru patoten, karoten dhe gjingjerin. Kjo është supe cila krejt ka pak nëse i kinë shpe, e gatun dhe na duhet edhe një kock e supes që unë nuk e pas na këtu të vendosur në pjat. E pastrojmë këtu drasën për prerje dhe tash marim një thik gjingjerin pak. Marim nga kjo pjesë, nuk na nevojitet shumë. Duhet edhe një thike vogël, me qeru. Preferohet që supa çdo ditë të hahet. Qoftë krema apo e kthjellët, ja vlen, është shumë e shëndetshme për organizmet tonë. Pse jo, mos e gatujmë vetë supën pa pas nevojë me i blejë të gatshme. Na duhet vetëm pak kohë dhe pak përbërës. Me pak përbërës mundën me i kry këto loj supave të cilat në i sot për i gatuaj. Dhe tash, fillimisht e marim gjingjerin, e prejim në copa të vogla. Kështu, këtë e me një në tikën. Po ashtu edhe karoten do e prejmë në kube të vogla. Jakështu. Gati, pilojmë qështu anash, edhe patatën në kubik në nëvujtet. Së është me rëndësi apo bashkohen të gjitha bashkë apo jo, pasi që të gjitha kanë me uzi në një vend. Ja kështu. E marim qepen.
Ja kështu. Edhe e prejmë në kubik të vegjel. Tash, pasi që jemi afër, mund t'i vendosim me i kavërdis, shtojmë pakës vaj, e shtojmë qepën. Shtojmë gjinxherin, karotën edhe patatën. Na duhet me i përzi pakës. Ndërko, marë kongulleshken. Vetëm një pjesë. Shtojmë edhe gjallë, pensu në shtova vetëm pak vaj të lule djelit, po edhe gjallëpën na duhet me shtu, në mënyrë që të trashet pak langu, dhe jep një lloj arome shumë të mirë. Unë i vendos atë dyja, por ju mund të vendos një vetëm njërën prej tëre. Se që nuk e kam vendosur këtu në kockën e supës, unë po e vendosi tani, është buljon apo kockë supës prej perimeve. Shtojmë pakës krip, shtojmë pakës piper, erza nuk ka nevoj, pasi që është kjo mjaftushëm. Dhe krejt këtë mas, ne tashmë e mbulojmë me ujë. Kjo është supe këthjatë. Ka varianta të ndryshme të përgaditje së supave. Bënë mu bo edhe qorbë. Petëm se nga duhet në boat pjesën e beshamelit me mil misri apo mil gruri, nëse në njëherë keni interesim, na shuani në YouTube dhe do i gatuajmë edhe ato receta qorbë me mirë misri dhe perime, janë shumë të lezeqme, por për sot kam vendosur vetëm supë të kthjellë ta përgatiti. Presim dhe sa të zihet, i duhet ta fërsisht 10-15 minuta, pasi që përmbojnë patate. Këto tjerat perime do zihem pak ma shpejt. Dhe në gjithë gjë është gati tash. Ka një aromë fantastike. Me qëllëm nuk i vendosa fide, me qëllëm nuk vendosa diçka tjetër, e lash sa ma natyrale këtë lloj supe. Dhe kjo është gatshëm. Këç kam duhet tash
Me shtu është pak maktanoz. Do mundona pak ta zbukuroj dhe është gati. Shpresoj të ju pëlqej kjo recetë dhe shihemi në emisionet e radhës. Miru pafshim!